Bashkimi Demokratik për Integrim e vlerëson pozitivisht vendimin e Artan Grupit për t'u kthyer në vend, siç thonë, duke krijuar kështu mundësi që përmes një procedure transparente, të drejtë dhe të paanshme të paraqiten të gjitha argumentet në dispozicion dhe të sqarohen të gjitha çështjet. Presim që procesi të zhvillohet në përputhje me standardet më të larta të sundimit të ligjit, parasitgjithash me një nivel të lartë transparence në përputhje me interesin publik, por mbi të gjitha me respektim të plotë të prezumimit të pafajësisë dhe me mbrojtje të drejtave dhe lirive individuale, duke marrë parasysh interesin e lartë politik dhe publik. Për këtë rast partia do të ndjek me kujdes procesin në të gjitha fazat e tij. Nga ana tjetër, nga koalicioni Vlen shtrojnë pyetjen: nëse do t'jap Artan Grupi goditjen fatale Ali Ahmetit dhe BDI-s. Kujtia e zezë e qeverisjes së BDI-s më në fund është dorëzuar. Artan Grupi është pjesëmarrës dhe ekzekutori të gjitha marrëveshjeve të errta të BDI-s, prandaj BDI po dridhet nga frika se nuk e din se për çfarë është gati të flasë Artan Grupi. Pasi BDI humb në mënyrë katastrofale në zgjedhjet lokale dhe të gjitha premtimet e reme të Ahmetit për zgjedhjet e parakohshme dhe hyrjet të supozuar në qeveri dështuan, Artani nuk ka zgjidhje tjetër veç se të përballet me mëkatet e veta, por cilin do ta ngre me vete mbetet për tu parë. Për VMRO-DPMNE, arestimi i grupit paraqet triumf të drejtësisë. Partia në pushtet thotë se grupi është koka e krimit dhe korrupsionit që udhëhiqej nga LSDM dhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Криминалот на бегалецот од правдата групи достигна вредност од минимум 500 милиони денари и krimi i të arratisurit nga drejtësia grupi arriti vlerën e minimum 50 milion denar ose mbi 8 milion euro, kurse ka indikacione dhe kjo shumë mund të tekaloj 10 milion euro para të vjedhura nga qytetarët. Për këtë krim milionësh të grupit kishte njohuri edhe LSDM-ja, por që të mos shkatroi koalicioni, heshte dhe miratonte me çka u bë bashkëpjesëmarrëse. Por nga LSDM pretendojnë se bëhet fjalë për një teatër politik, ku sipas tyre, arratisja dhe kthimi i grupit paraqesin një pjesë të marrëveshjes BDI-VMRO. Socialdemokratët thonë se që në dhjetor 2024 kishin paralajmëruar për një skenar të këtillë. После денешниот театар на македонската граница, веќе на сите им е јасно дека бегството на Artan Grupi беше политички договор. Pas teatrit të sotëm në kufirin Maqedonas, të gjithë e kanë të qartë se arratisja e grupit ishte marrëveshje politike. Siç u dakorduan ta lëshojnë, kështu dakorduan të kthehet. BDI shpëton Mickoskin duke I hedhur gomë shpëtimi. Në këtë mënyrë VMRO me mbështetjen e BDI-s dëshiron ta mbulojë narkoskandalin më të madh me 5 ton drogë që çon drejt kreut të qeverisë Mickoski. Socialdemokratët shtrojnë pyetjen se pse nuk ka kamera të sigurisë për 5 ton drogë që kaluan në Serbi, kurse për grupin kamerat kanë qenë në funksion. Sipas tyre, krahas teatrit politik, përgjegjësi patjetër të ketë.